Shqipëria konsiderohet si një nga vendet më të korruptuar në Evropë, kështu shkruhet në artikullin e The Conversation. Në këtë shkrim, vjet theksi edhe te krimi që si pas tyre në vendin ton ka arritur nivellet më të larta. Si pas tyre, nëse Shqipëria dëshiron vërtet të përmirësoj shoqërinë dhe ekonominë e saj, të ul migrimin, të tërheqë më shumë investime të huaja dhe të përshpejtoj procesin e integrimit në BE, ajo duhet të zhvilloj një strategji që mund të kontrolloj efektivisht korupcionin. Më tej artikulli shkruan se SPAK përbëhet nga një zyrë prokurorie speciale, byro kombëtare e hetimit dhe gjykata speciale që merren me korrupcionin dhe krimin e organizuar. SPAK tani po krijon një historik në akuzimin e njerëzve me ndikim për abuzim me postet e tyre publike dhe pjesëmarrje në korrupsion. Në hetimin e tij të fundit, i cili përfundoi në gusht 2023, disa zyrtarë të Ministrisë së Shëndetësisë, përfshirë zëvendës ministrin, u akuzuan për kishë përdorim të dyshuar të rreth 100 milion pound për të blerë pajisje mjekësore.